Gjykata ekuadoriane kundër korrupsionit ka akuzuar 5 persona për pastrimin e rreth 31 milion dollarëve. Në mes personave të akuzuar është edhe shqiptari Dritan Gjika, i cili në Ekuador njihet si drejtues i mafias shqiptare që do të vepronte në vend. Ndër personat e tjerë janë identifikuar si Mario S, Sarina E, Carlos G dhe Pablo H, gjithashtu 7 kompani në proces. Gjyqtari ka urdhëruar ndalimin e tyre, sekuestrimin e pasurive dhe bllokimin e pasurive. Ai ka urdhëruar policinë që t'i lokalizojë dhe t'i kap ata. Gjithashtu urdhëroi që mbikëqyrja e kompanive të ndryhë në shoqëritë lidhura me pastrimin e parave. Më 7 shkurt, policia kombëtare së bashku me prokurorinë arrestuan disa persona si rezultat i operacionit Pampa, i cili u zhvillua në disa qytete të Ekuadorit dhe gjithashtu në Spanjë, sipas prokurorisë përmes informacioneve konfidenciale. U mësua se në Guajas ndodhej një kompani transporti e dedikuar për transferimin e parave dhe substancave të paligjshme përmes kamionëve. Për më tepër, në Guajas, Los Rios, Cotopaxi dhe Santa Elena vepronte një organizatë kriminale dedikuar për pastrimin e parave të trafikut të drogës, e drejtuar nga Dritan Gjika dhe qytetarë të tjerë. Për këtë u krijuan disa kompani të dedikuara për eksportin e produkteve bujqësore, kryesisht banane, blerjen dhe shitjen e pasurive të paluajtshme, prodhimin e mishit dhe kanabisit. Të shtetas kanë përfituar pasuri të ndryshme, si automjete të nivelit të lartë dhe pasuri të paluajtshme, si toka, shtëpi, zyra, magazina dhe parkingje në 4 provincat vendit, sipas hetimit pasuror.